Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së Shigjetarit. Uroj të jeni mirë. E, siç ju kam premtuar, do bëjmë një mesazh për ju të dashur shigjetarë, por do i bëj pothuajse çdo ditë. Do i shënoj vetëm e, e, për një datë, do thotë, por mos u bazoni në këtë mesazhi vlen dhe për më vonë, nuk është vetëm për një ditë. Mundoni t'i mbani mend apo të riktheheni dhe të shikoni e, e, mesazhet nga që mund t'ju ndihmoj në rrugëtimin e juaj. Dhe mesazhi juaj të dashur shigjetar është shtatë të shpatës. Hmm. Dikush po fsheh diçka të dashur. Dikush po manipulon, nuk është i plotësisht i sinqert. Kujdes me mashtrimin dhe manipulimet. Mund të jeni ju apo dikush në rrethin e juaj. Të jeni të kujdesshëm për këto gjëra. Nëse jeni ju, ka shumë mundësi të ziheni, prandaj ndërprisni tani. Nëse është dikush tjetër, do zihet dhe do kuptohet për manipulimet, mashtrimet, gënjeshtrat apo çfarëdo që është duke bërë fshehur jush të dashur apo ju fshehur dikujt.